Isha te ky, te Abdul Kadri, gjithashtu, para luftës. Edhe unë po hypi shkallëve, shpinë e vjetër, nalt, për zdryp shkallëve të poshtë, po kunjt pi dhamin. E me një nënon me shkallë, një nënon po mahat për hekrat Ballkanit të poshtë, ato. Po thojshin në Shqipni, kam mësu, kanxhulla. Po mahat për hekrat e poshtë. Këtu i kemi thonë, ndoket moti basamak. Turqisht kjo fjalë është. Thash, Abdul Kadir, e kush o ky që po të manë? Thash, të këba unë përkrahi. Jo, tha se po manë që ky kastraveci. E ka pas marak fjalën me thonë kastraveci. Rahmetlia. Thash, po kush o ky kastraveci? Tha, dhëndri. Ai dhëndri arab. I vendit. Thash, pa shumë i dhënë i doni ju dhëndurta. Tha, qysh s'i du, tha, unë e kam rritë çikë 20 vjetë edhe e kam dhënë bakshish. Tha, janë darë i shpisë. A, bek, me thirë, a ki dhëndër ti? Me thirë një iftar shpi tande? Inshallah.